është tek këpushtetarët, po është tek qytetari dhe tek sektori privat. Dhe në këtë drejtim besoj është koha kur duhet të mendohet më tepër për ekonomi, sepse orientimi të barabartë në barë fri... Po më në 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 nuk dua ta analizoj këtë situatë apo këtë momentum nga dimizioni politikë, se më nuk i takoj kësaj branshe, unë dua ta argumentoj këtë në aspektin ekonomik dhe emocional si Kosovar është vërtet që i ke punëtorve, apo e qëtarë të Kosovës në kushtet datës dhe vitit 2023, ka fillu edhe më herët. mi po definitiv shtot nuk iket, apo nuk iku nga Kosovë vetëm të varfërit, ikun nga ta që kanë një stabilitet, kanë familje, sepse qytetarët e Kosovës e kanë kuptu të vërteten që e, do të të njeri ju, apo jeta nuk e ka pjesën dy të rezervë, dhe nuk dëshirojnë, apo dëshirojnë të gjenë rrugë për të ikur nga ankëti që ka kaplu Kosovën. Nuk është problemi vetëm aspekti social dhe ekonomik, ës biologjik dhe dhe rrethi ku jetojmë. Që sot jetoni në shekullin 21, në vitin 2023 dhe ndëgjoni debatet të tila, ku që do ditë uh, proklamojt lufta, ku që do ditë paralajmërot sulën nga Sërbia, ku që do ditë politikanë apo ministra qeveritar dalim në deklarata pompozës se Kosova është në shtetë i përkoshëm, atër që ka pritët më tepër, vetëm nga tentativa për të ikur apo për të gjetë një jetë më të mirë. Dhe në këtë dojtim, besoj që nga janari duhet të kemi kujdes, do të kejtë lëvizje, jo dhe drastike, sepse shumë kush edhe ka ikin nga Kosova. Dhe fakti që me viza puna apo me viza për të lëvizor në vitin 2022, kanë shku më tepër se gjarët mi e një numër ka qenë në vitin 2017, se tre, nuk ka maq, ka të braktise, se pjesa dërmusi e braktis, por e vërteta është që do të tjetë një goditje për sektorin privat, në rrën parë do të ketë nevoj për fuqi punëtore, në rrën të dy të mashtrimi, kënë se të huajt nga Bangladeshi, India apo Pakistani, do t'jenë ata që të, do t'i zanësojnë Kosovartë, unë besoj që është një mashtrimi radhës. Përveç asaj që ka një kosto për të ardhur, përveç asaj që duhet t'investot një trajnime, në gju, në akumodim dhe një, do të thot, kujdej social, vërtet, kam dëro që qëllimi tyre nuk është për të mbetu në Kosovë, po për të Evropë dhe mund do këtë do tjetë një ekces i radhës në tardmen që ose nuk do të kemi kujdes që do t'i acaroj raportet mes bashkimit e Europian dhe Kosovës. Por si do të qoftë, është kërë realiteti i kryuar dhe besoj duhet të jemi të fokusuar si t'ja dalim nga janari, duhet të kryojmë ambjente më timirat e punës. Qëfar të bëtë, zotë i Gërgjali, pra qëfar politika duhet të qeveria në mënyrë që të kujdeset që të arruaj fuqim punëtore dhe të favorizoj më shumë punën e bizneseve në sektorin privat? E kini ba një, një pyjtë me aftë interes interesante, do thot uh, biznesi në rastet shumë ta nuk kërkon dim, kërkon vetëm trajtim. Dhe në këtë drejtim besoj në qose do të kemi edhe me tutje në qasit tjil për balë biznesit, ku do tjetë i friksuar nga kontrola, do tjetë i friksuar uh, nga, nga presionit e ndryshme, ose të shpallin oligark, ose të shpallin të padrëshiruar, dhe gjdo ditë t'i kënë ka tri apo katër komision, apo kontrolat e ndryshme, është një që dëmëton, uh, do thot, uh, ambientin biznesor. Në fakt, qeveria, po e quan, rëndë vendosje të rendit dhe të ligjit, këto kontrola po i qua në kështu, po i cilësan? Unë e qua e shumë atë e për si një eksperiment i cili ka efekte negative dhe në fund të fundit në që sot krenot dikush në administratin të atimore a, për rritje të hyrave, nuk janë ato të hyra të arritura duke e, qëndruar në përzyrat e atë kës, po është kontribot dhe angazhimi sektorit privat dhe në këtë dhejtim besoj duhet gjithmonë të mendojnë, qka është të kundur të ajdenimit, është letë sot të adenosh një biznismen, apo një kompani, 100.000, 500.000, po edhe 1 milion euro, po e mendon të kush nga të këja si është të fitosh ato para, dhe e mendon të kush cila është alternativa që do thot është e kundur ta e do thot denimit. Po e avë thëmë, vetëm një rasin që së mi për të që shamë një Për asa dite i kam kontaktu, për herë të parë për e them, 51 kompani të cilat janë të gjykuara apo të denuara për faktin që kanë qenë sponsorus të sportit. Dhe në qo se ke ligjin për sponsorim dhe kompani të cilat sponsorojnë sport, penalizohen dhe denohen për shka imi duke folur. E në gjoha në, në një intervjist të Ministrën e Sportit, i cili tha që kënë se Federata e Futbol të në atë nuk ka qenë licencuar. Dhe tash për hirtë opinion për thonë që Federata Prata nuk ka pas asin shkres që nuk është e licencuar, nuk ka pas asin komunikim me shkrem nga ministria që nuk është e licencuar, dhe në qose ka qenë federata e pa licencuar, së është zhvillë,